Zonja dhe zotërinj, përshëndetje. Kemi të ftuar në studio zotin Arlind Ahmetaj, jurist i kualifikuar për të drejtën evropiane në Universitetin e Hagës dhe në Universitetin e Londrës. Zoti Ahmetaj, mirëseveru. Faleminderit për ftesën. Para pak ditës, Presidenti i Republikës nxori një dekret që anulloi dekretin më pashëm për zhvillimin e zgjedhjeve vendore më 30 qershor me argumentin kryesor shtensionimin e situatës politike dhe smangjen e një përplasjeje civile të mundshme. A keni në dijenin tuaj rastet ngjashme të shtyrjes zgjedhjeve vendore apo përgjithshme në hapësirën evropiane? Po, në fakt, duke qenë edhe nga studimet e mia në Londër, ka një rast të ngjashëm që ka ndodhur në vitin 2001 në Londër, ku kryeministri i atëhershëm, zoti Tony Blair, shtyu zgjedhjet vendore, duke arsyetuar se shkaku kryesor për shtyrjen e këtyre zgjedhjeve ishte ruajtja e rendit publik. Pra është pak a shumë e ngjashme me interpelancën që ka mbajtur edhe presidenti zoti Meta. Dhe kush ishte argumenti atëherë? Argumenti i atëhershëm ishte fakti që kishte një krizë, një sëmundje që quhet foot and mouth, dhe presidenti, më fal, kryeministri zoti Tony Blair ruajti qendrimin që për arsye të ruajtjes së rendit publik duheshin shtyrë zgjedhjet. Dhe në fakt interesante është se oponenti i tij, zoti William Hague, mbajti qendrimin që mbajti të njëjtin qendrim pra me zotin Blair dhe tha që të mbaheshin zgjedhjet në këtë periudhë krize ishte njësoj si të vendosesh partia për para vendit, pra party over country, shpreha që a i përdori. Dhe kjo është një rast një gjashëm, do të thëja unë, me situatën aktuale, ku një qeveri legjitimon shtyrjen e zgjedhjeve vendore, për shkaqe që lidhen me ruajtjen e rendit publik. Pra, në këtë rast, rivali e respektoi, ndërkohë që në Shqipëri nuk po respektoi vendimi një pale mbi palet, po themi se këtë presidenti është mbi palet. Pikërisht, në atë rast ishte vetë kryeministri, pra zoti Blair, i cili kërkoi shtyrjen e zgjedhjeve për arsye në ruajtjes së rendit publik, dhe rivali i tij pranoi të njëjtin qëndrim që mbajti zoti Blair për të ruajtur rendin publik në Angli. Dhe pastaj palët u dakordsuan për dakordsuan për një datë më vonë, thuajse 2 muaj më vonë. Kjo ishte situata në atë rast. Në pasi në vend të kujtojmë që zoti Tony Blair ka qenë këshilltari i kryeministrit Rama dhe më sa duket kushtimi i tij në këtë fushë ende nuk ka ardhur për kryeministrin. Gjithsesi, përveç faktit që kemi një rast të ngjashëm pra në hapësirën e Bashkimit Evropian, po gjykata evropiane të drejtëve të njerëzve, duke pasur parasysh që ju jeni kualifikuar për të drejtën evropiane, a ka trajtuar raste të tilla ku nuk është gjetur, po themi, marrëveshje me spadëve? Në fakt do doja të ndalesha pak më gjatë te kjo pikë, duke qenë se nuk është se është trajtuar shumë gjërë në diskursin publik, le të themi çështja aktuale, duke lidhur atë me një nga protokollet e Konventës së Drejtave të Njeriut, për cilën Shqipëria është nënshkruese, është protokolli numër 1 dhe neni 3 është situar sinonimi i neni 3 të kushtetutës, e cila garanton zgjedhjet e lira. Neni 3 të kushtetutës shqiptare. Shqiptare, po, e cila tekstualisht thotë që shtetet anëtare duhet të organizojnë zgjedhjet e lira për qytetarët e vetë, se në fund është qytetari ai që e merë këtë të drejtë, ose është përfituesi drejt për drejt i kësaj të drejte. Dhe me qartësimin, le të themi, ose në arsyetimin që ka dhënë Gjykata Evropiane dhe Drejtave të Njeriut, lidhur me këtë të drejtë që ju ngarkohet qytetarëve, pikë pari në një vendim përkundrejt Belgjikës, ka cilësuar që e drejta e votës është një nga drejtat themelore të një shteti që e bën një demokraci funksionale. Pra, pas zgjedhjeve të lira nuk ka se si të ketë një demokraci funksionale. Dhe ankimimi në këtë rast nga kush kishte ardhur? Në këtë rast, ankimimi kishte ardhur nga një nga forcat politike, se duke qenë se drejta e votës ndahet në dy element thelbësor, është drejta për të zgjedhur, e drejta që quhet e drejta pasive, dhe drejta aktive që është e drejta për të zgjedhur. Dhe gjykatës europiane mund t'i drejtohen qytetarët si gëzues të drejtës aktive për të votuar, ose partitë politike të cilat gëzojnë të drejtën për të votuar. Në këtë rast ishte një parti politike e cila adresoi gjykatën europiane lidhur me ecurinë e zgjedhjeve në atë rast dhe arsyetimi që ta gjykata është se e drejta e zgjedhjeve është themelore, pra kjo është parimi le të themi bazë mbi të cilën ngrihet edhe arsyetimi vijues i gjykatës europiane. Për të vijuar me pyetjen që ju më adresuat, në një vendim kundër Latvijës ose shtetit
Letonis. Gjykata Europiane mbajti qëndrimin që drejta e garantuar nga nëni prej protokollit një, pra e drejta e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, është një drejtë e cila nuk ka karakter procedural, po ka karakter substantiv. Dhe çfarë është diferenca, le të themi, midis të dyjave? Gjykata ka përmendur madje edhe çështjen që e drejta procedurale do të thotë e drejta për të plotësuar një flet votimi dhe për ta hedhur atë në kutinë e votimit. Por e drejta e zgjedhjeve, nuk zgjedhjeve të lira, nuk është e drejtë që shtetet anëtare të KE-s, të Këshillit të Evropës, duhet ju garantojnë qytetarëve. Qeverit duhet ju garantojnë qytetarëve të drejtën substanciale të zgjedhjeve e të lira dhe ndershme. Pra këtë përmbajtësore? Të këtë përmbajtje substanciale. Për në arsyetimin se çfarë është substanciale, është për një vendim tjetër, i rishtazi në fakt, i Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Është një vendim kundrejt Bullgarisë për zgjedhjet e kryera në vitin 2011, mos gaboj, vendimi është i vitit 2015, i cili pak a shumë kryon një parim se çfarë është pra e drejta substanciale e votusit. Dhe gjykata shprehet tekstualisht e drejta substanciale e votusit është e drejta për të pasur, për t'i krijuar mundësinë çdo votusi që eventualisht të ndikojë në atë që zgjidhet. Në atë rast ishin zgjedhje qendrore. Dhe gjykata shprehet e drejta substanciale e çdo votusi është e drejta për të ndikuar në atë që zgjidhet në trupën ligjvendëse të katërvjeçarit të ardhshëm. Për ta parë pak këtë vendim ose këtë çështje që ka mbajtur gjykata e drejtave të njerëzit në kuadër të situatës aktuale në vend, gjendemi në kushtet ku në 35 bashki, mos gaboj dhe rishtazi disa bashkime të tjera. Nëse dhe do të balafaqonim situatën e sotme lidhur me zgjedhjet vendore në Shqipëri, pra nëse do të merrim do të balafaqonim këtë situatë me vendimin e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut në rastin e parshëm. Dhe do të kishim, në Shqipëri sot kemi 35 bashkime vetëm një kandidat, në 26 bashki të tjera kemi dy kandidat, po themi, por 3-4 prej tyre tashmë janë ndërhequr sipas informacioneve të fundit. Cilat do të ishin elementet që do ju bënin ju si jurist të rrëzonit vlefshmërinë e këtyre zgjedhjeve në bazë të koncepteve juridike të së drejtës evropiane? Besoj që ajo çka është më e rëndësishme në gjitha proceset zgjedhore është elementi qytetar. Pra, qytetari ose votuesi është elementi thelbësor. Besoj që çdo forcë partijake shkon në zgjedhje dhe e drejta e votës, themeli i saj është e drejta që i garantohet qytetarëve për të votuar. Situata aktuale ku në 35 bashki rezulton vetëm një kandidat për postin e kryetarit bashkisë dhe ekziston vetëm një listë kandidatësh për postet e këshilleve bashkiake. Pra, e bën shumë se gjysma. Pikërisht, mos gaboj diku te 57% e zgjedhësve në vend, do të ishte në interpretimin tim në shkelje të nenit 3 të protokollit 1, pra për të garantuar zgjedhjet e lira dhe ndershme. Dhe pse e them këtë? E them këtë sepse në referim të vendimit që sapo relatova, çështja është e drejta substanciale. E drejta substanciale është t'i garantosh qytetarit mundësinë për të ndikuar në kushtet kur çdo qytetar, çdo votues që paraqitet në kutitë e votimit në datën 30, ose e drejta e tij zhvishet nga mundësia për të ndikuar në proces, sepse de facto kryetari i bashkisë është gjaj i përcaktuar. Antarët e këshillit të bashkiak janë të përcaktuar. Do të zhvishej pra e drejta e çdo qytetari për të ndikuar në zgjedhje. Çka është ajo që ka thënë Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut? Pra çdo qytetari duhet i garantohet e drejta për të ndikuar në zgjedhje. Në kushtet ku në 35 bashki nuk i garantohet kjo e drejtë qytetarit, sepse ka vetëm një kuti votimi mbi të cilën ai mund të plotësohet, mund të plotësohet dhe mund ta hedh në kutinë e votimit. E vetëmi element që plotësohet është koncepti procedural i, le të themi, i drejtës votës, pra qeveria garanton dhe shteti shqiptar garanton vetëm të drejtën e qytetarit për të paraqitur në kutinë e zgjedhjeve dhe për të plotësuar të vetmin emër që është në listën e fletës votimit. Pra, për ta përmbledhur situatën, në rast se nuk do të kishte asnjë pengesë për të zhvilluar një proces votimi, themi, në datën 30 qershor. Dhe ky proces, për këtë proces do të ngrihej një çështje gjyqësore. Dhe kjo çështje gjyqësore do të përfundonte në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut. Vendimi i saj do të ishte, gjykoj se të gjithë qytetarët që janë
banues në zonat me 35, ku ka 35 kandidat pa oponent, gëzojnë të drejtën për të adresuar gjykatën europiane të drejtave të njeriut, bas datës 30 qershor, për të kërkuar të drejtën e tyre të votës të shkelur në, në thelbin e saj, nga shteti shqiptar. Pra mund ta adresoni juaj për vendimin do të ishte që në në referim të të praktikës që kanë gjykata, do të ishte që do të dënonte pra shtetin shqiptar me gjob për mos garantimin e kësaj të drejtë. Kuptova. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, më saktë katër anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse kryetari u tërhoq nga diskutimi mbi dekretin e presidentit, pra katër anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk e njohin dekretin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve vendore me argumentin se tashmë ne jemi në përfundim procedurave, janë caktuar kandidatët, janë caktuar komisionerët, procesi po vazhdon, ne nuk dëshirojmë që ta njohim dekretin e presidentit. Juve si e mendoni nga pikpamja juridike? A është kjo një shkelje ligjore nga ana e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Besoj që çdo institucion, përfshirë këtu dhe KQZ-n dhe institucionin e presidentit, në kontekstin zyrtar, flet me shkresa dhe me akte, me vendimarit. Institucioni presidentit është shprehur me një vendim, duke shkuqizuar me dekret, dekretin e tij më parshëm, për datën 30 qershor të zgjedhjeve. Ky dekret është publikuar në fletoren zyrtare dhe përbën një akt administrativ të lishëm. Dhe komisioni i cili nuk mund të atakohet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e gëzon pushtetin për të interpretuar vendimin e institucionit presidentit, i cili në referim edhe të kushtetutës është institucioni veçan, pra ka karakter të veçan në ruajtjen e balancave në vend. Dhe nuk është një shprej pak përqeshur, thot, në qofë se do të mundesh atë zgjidhja se cilin ligj apo cilin akt do të mund të zbatoja, nuk do të ndaloj asnjëherë për një dritë kuqe, I'll never stop for a red light. Është një shprehje që përdoret shpesh, në fakt. Pra nuk e gëzon institucioni i KQZ-s të interpretojë një vendim tashmë zyrtar dhe publik për ta mos ta zbatuar apo për ta zbatuar. Besoj që këtu do ishim në kushtet gati absurde. Kuptoj, në vrimësi, pra, ose më saktë në një lloj reagimi ndaj kësaj sjellje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sot krerët e bashkive ku udhëheq e djatha, udhëheq opozita e sotme, jo thjesht e djatha, pra partitë e opozitës bashkuar, diku partitë demokratike, diku Lëvizje Socialiste të Integrim, i kanë kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po ashtu Komisionin Regional të Administrimit Zgjedhor, që të lirojnë ambientet e zëna për administrimin e procesit zëdor të 30 qershorit, të heqen gjithashtu listat e zëse të afishuara në ambientet publike. Këtë kundër a reagim të këtyre krerëve të pushtetit vendor në Shqipëri e shikoni të drejt, ata thonë që ne këtë po të bëjmë në zbatim të dekret presidentit të së argumentit. Në zbatim të dekret presidentit për anulimin e zëdor të 30 qershorit, ne do të ndërmarim procedurat administrative për të liruar ambientet të zona në Komisioni Zonale dhe Administrimi Zyrtar. Në kontekstin juridik, gjykoj se është një vendim i drejt, pasi kryetaret e këtyre bashkive, këtyre njësive, po zbatojnë një vendim tashmë të publikuar në fletoren zyrtare që ka marrë fuqi ligjore. Pra nuk është, siç e thashë më përpara, e drejta e institucioneve të tjera për të interpretuar një vendim tashmë të lishëm, i cili ka marrë, ka hyrë në fuqi në momentin e publikimit të tij në fletoren zyrtare. Kjo është situata, besoj, për... Ka një... Nuk po e quaj propagandë, sepse kështu do të mbaja disi anë, por ka një artikulim nga majorancës, se dakord, po kërkohet në opozita shtyrja e zyrë vendore, por në këtë mënyrë juve po cënoni të drejtën e shumë shtetëve shqiptarë që në duan të votojnë në 30 qëshon. Problemi është ajo që diskutuam edhe pak më përpara, është që të mbashin zgjedhjen në datën 30 qershor, do të ishte shkelje e dispozitës një të, më falni, dispozitës 3 të protokollit 1. Kundër argumenti që pala tjetër relaton, pra që këtu jemi në kushtet ku njëra anë thot që shkelje në qëpse vemi në votime, anë tjetër thot që shkelje në rase nuk vemi në votime, besoj që kjo është gjithashtoj qartësuar dhe diku nga
Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut, e cila relaton në mënyrë të përsëritur në shumë vendime që nuk ka ka vetëm një të drejtë njerëz ndaj njeriu, drejtat njeriu, një drejtë njerëzore e cila është e pakushtëzueshme, ajo është e drejta kundër torturës. Pra e vetmja e drejtë nga e cila nuk mund të derogohet ose nuk mund të ketë rezerva, është e drejta për të mos u torturuar. Të gjitha të drejtat e tjera gëzojnë sipas situatës aktuale të derogohet, pra të kushtëzohet. Edhe vetë drejta e jetës, në fakt, mund të kushtëzohet në raste specifike. Dhe në relatim të kësaj, gjykoj se kriteret të cilat gjykata ka relatuar në mënyrë të përsëritur, në fakt, lidhur me këtë temë, është janë tre kriteret të cilat duhet të plotësohen për të kushtëzuar një të drejtë. Është se keni kundër para qytetit. Po, patjetër, është janë tre kritere. Një është kushtëzimi i një të drejtë duhet të kërkoj të arrijë një qëllim legjitim. Dhe kushti tjetër është që ky qëllim duhet të jetë i nevojshëm dhe proporcional. Pra janë tre kushte kumulative, të cilat duhet të plotësohen në rast se një ligjvënës ose një organ shtetëror kërkon të kushtëzojë një të drejtë qytetare. Dhe besoj thelbi i diskutimit është a është vendimarrja e presidentit për të le të themi nëse do të mbanim bënim avokatin e djallit, do të mbanim pozitat e qeverisë, a është ky vendim për arritjen e një qëllimi të lishëm dhe a është i nevojshëm dhe proporcional në situatën aktuale në vend. Këtu jemi në padrin e opinionit, besoj po gjykoj që relatimi që ka dhënë presidenti, qëndrimi që ka mbajtur institucioni presidentit ka qenë që qëllimi i lishëm që kërkohet ta arrihet është ruajtja e rendit publik. Pra duke qenë se ka le të themi indicie që në datën 30 mund të ketë prishje të rendit publik, qëllimi i lishëm që kërkohet ta arrihet duke kushtëzuar le të themi për një kohë, për një afat caktuar të drejtën e 50% të qytetarëve të tjerë, nëse ne ta relatojmë kështu, për të shkuar në kutitë e votimit, kërkon të arrijë një qëllim të lishëm, siç ishte edhe rasti që përmenda më pak më përpara i Anglisë, pra qëllimi i lishëm në atë rast ishte ruajtja e rendit publik. Gjykoj që këtë qëndrim po mban edhe presidenti në situatën aktuale, pra ruajtja e rendit publik dhe garantimi i zgjedhjeve pluralizmit në vend. Qartë, përdoret edhe një argument tjetër shtesë, si do të krijohet një vakum në ushtrimin e pushtetit vendor dhe në shërbimin e qytetarit? Kushtetuta është shumë e qartë për sa i përket kësaj pike. Kryetarët aktual dhe Këshillët Bashkiake aktual vjojnë mandatin e tyre deri në momentin që zgjidhet pra pasuesi i tyre. Kështu që nuk do të ketë asnjë vakum për sa i përket shërbimeve, le të themi, që do të marrin qytetarët në vijim ose mbas përfundimit të afatit të kryetarëve aktual të bashkive. Pra nuk ka asnjë problematikë juridike që nuk do të kishte asnjë problematikë. Do të krijonte vonesa në po themi në lëshimin e shërbimeve jo, absolutisht jo, sepse kushtetuta është e qartë, thotë vijon mandati i kryetarit aktual deri në momentin që zgjidhet pasuesi i tij. Pra, në kushtet që jemi do të vazhdonin mandatin aktual, kryetarët e bashkive aktual, deri në momentin që do të zhvilloheshin zgjedhjet dhe do të zgjidhesh pasuesi i tyre. A po ndodh kjo situatë për shkak të vakumit në institucionet kushtetuese si gjykata kushtetuese? Besoj që ajo është problematika le të themi më e madhe që po hasin gjitha institucionet, po jo vetëm, edhe qytetarët, edhe kompanit, le të themi në vend, është mungesa e gjykatës kushtetuese, gjithashtu dhe gjykatës lartë, sepse duke qenë se edhe gjykata e lartë, e rishtazi, praktikisht nuk ekziston më, sepse ka vetëm dy antarë, nuk mund të gjykojë asnjë rast. Kjo ka sjellë si pasoj edhe le të themi një afat të pa llogaritshëm më, se kur do të krijohet gjykata kushtetuese. Duke qenë se tre antarë të gjykatës kushtetuese vinë nga kandidaturat ose le të themi nga propozimet e gjykatës lartë. Duhet të formohet fillimisht gjykata e lartë, që më pas të formohet gjykata kushtetuese. Kjo situatë ka krijuar një vakum le të themi në vjushmërinë e procesit gjyqësor, edhe për kompanitë, edhe për qytetarët, duke qenë se momentalisht në gjykatën e lartë janë 40.000 dosje dhe derisa të krijohet gjykata e lartë mund të rritet deri në 60.000 apo 70.000 numri i dosjeve të cilat do të jenë në pritje. Pra nëse sot një qytetar apo një
biznes, ka një problematikë e cila i është adresuar gjykatës lart, do t'i duhet të presin relativisht 7 deri në 8 vjet, derisa procesi i tij t'i vijë rradha, mbasi të shfrytojnë 40.000 dosjet aktuale që janë në pritje. Dhe ky vakum besoj që është shkaku kryesor, le të themi, i interpelancës falve në këtë situatë. Kemi një situatë ku edhe në rast se nuk do të ketë konflikte, gjë që parashikohet se do të ketë, kur do të shpresojmë që nuk do të ndodhë, do të jetë do të shmanget ajo ditë, shpresojmë që të shmanget ai moment, por në rast se do të shkohet drejt kësaj, ne do të kemi mos pak u 700.000 votuesh në këtë shkallë të drejtësisë së votimit. Do të kemi në më tepër se gjysmën e qendrave të votimit në Shqipëri, ku njerëzit nuk do të zgjedhin, por do të marrin atë që është vendosur. Është një situatë e absurdit juridik. Kjo është edhe problematika. Besoj që çfarë është diskutuar deri më sot, le të themi, është se të palët thonë se nuk ka praktikë ose mungon praktika lidhur me zgjidhjen e kësaj situate dhe përplasen tek fakti që nuk ekziston gjykata kushtetuese. Disa palë parashtrojnë që në fakt dekreti presidentit për të zhdekretuar, le të themi, dekretin e tij të mërparshëm për caktimin e datës zgjedhjeve është një temë që mund gjykohet edhe nga gjykata administrative, pavarësisht se kjo nuk është ajo që unë gjykoj se është shëndrim juridik i drejt. Është një situatë absurde. Gjykata Europiane është shumë e qartë në interpretimin e kësaj, pavarësisht se në mënyrë gati të çuditshme nuk është se është diskutuar në opinionin publik. Gjykata Europiane kërkon që t'ju garantohet të gjithë qytetarëve në mënyrë të barabartë e drejta zgjedhjeve dhe të garantosh zgjedhje do të thotë t'i japësh qytetarëve të drejtën e tyre substanciale, jo vetëm për të paraqitur në kutitë e votimit, dhe për të hedhur votën e tyre, e cila në fund të ditës nuk do të ketë asnjë ndikim në zgjedhje, por gjykata europiane kërkon që çdo vot të ketë mundësinë që të ndikojë në atë që eventualisht do të jetë, le të themi, kryetari bashkiak i radhës për katërvjeçarin e ardhshëm. Letë paraqesim atë çfarë pasqyra e ngjarjeve në vend na thotë. Kemi një dekret presidentit, i cili nga majoranca konsiderohet antikushtetues. Kemi një rezolut të parlamentit, e cila konsiderohet e paligjshme antikushtetuese nga presidenti i Republikës. Kemi një përpjekje të majorancës për të zhvilluar votime të cilat opozita i konsideron të paligjshme. Kemi qëndrime të opozitës për të mos lejuar zhvillimin e zgjedhjeve të cilat majoranca i quan të paligjshme dhe jo vetëm, por po arreston persona që përfaqësues të opozitës të cilët protestojnë në mënyra të ndryshme. Kemi një komision qendror të zgjedhjeve që nuk e njeh dekretin e presidentit dhe të zgjedhur vendor të opozitës të cilët në respekt të vendimit të presidentit kërkojnë nga komision qendror të zgjedhjeve lirimin e ambienteve. Duket një paligjshmëri totale. Çfarë mund të bëj një gjykatës evropiane në këtë situatë? Gjykoj se deri në datën 30 qershor, besoj situata është ende për të zbardhur se çfarë do të ndodhi realisht, por në rast se do të shkohesh në zgjedhje në datën 30 qershor, në praktikën e gjykatës, gjykoj se gjykata do të vendoste në referim edhe të vendimeve që unë citova pak më parë, do të vendoste që Shqipëria ose qeveria shqiptare do të ishte në shkelje të nenit 3 të protokollit 1 të konvendës së drejtave të njerëzit, të cilët Shqipëria e ka nënshkruar dhe e ka detyrim që ta zbatoj. Kjo do të ishte, besoj unë, vendimarrja që do të merrte gjykata evropiane e drejtave të njerëzit. Ato do të konsideronte zgjedhjet e datës 30 qershor në kushtet kur ne jemi dhe në kushtet kur në 35 bashki nuk ka oponent, do të konsideronte në shkelje të dispozitës për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pra, po thoni që vendimarrja që do të prevalonte dhe nuk do t'i linë të hapësirë diskutim të tjerave, do t'ishte dekreti president. Ky është gjykimi. Zotja Meta, ju falenderoj. Falenderoj. Zonja dhe zotëri, zhvilluam një bisedë me juristin Arlind Ahmeta, i kualifikuar për të drejtën juridike në Universitetin e Hagës dhe atër të Londrës. Faleminderit që janë ndoqët. Miru pafshë.